Braçel e meritet nga ajo që sheh, doktori nxjerr foton pak para vizitës. Mjeku i urgjencës Ili Rauthe publikoi ditën e djeshme një foto pak para se të vizitonte pacientin e dyshuar me Covid, por mënyra e vendosjes së maskës nga ana e tij nxiti mjaft diskutime. Po ashtu, fotoja e publikuar nga Alkaj ka tërhequr vëmendjen e Braçes, i cili përmes një postimi të gjatë në Instagram, shkruan se maska nuk duhet mbajtur në asnjë mënyrë si doktor i urgjencës. Jo, maska nuk mbahet siç e mban ky doktor, nuk ka asnjë vlerë po e mbajtë kështu, je i ekspozuar. Mund të infektohesh pa asnjë diskutim, që maska është jetike tani, përgjithkënd në çdo moshë në ambiente të mbyllura me shumë njerëz dhe pa distanca. Por jo kështu. Duhet mbuluar hunda e goja, ndryshe nuk ka asnjë vlerë. Mjekët janë ata që e din fare mirë këtë, ata duhet të edukojnë çdo kënd. Jam shumë mirë njohës çdo mjeku e infermieri, epidemiologu, farmacisti, sanitari, që po lufton çdo ditë për jetën. Është një mirë njohje sa personale po aq dhe shoqërore kombëtare, e shpre cili do, ku do që ndodhet, ku do ku ka nevoj e merë shërbim nga njerës në shërbim publik, në rezik por për të përkushtuar dhe duke sakrifikuar. Shqipëria ka nevojë për ta tani, as për politikanët që bëjnë si mjek e as për mjekët që bëjnë politikë asgjë tjetër. Si duhet kujt? Kam një javë që të njëjtat politikanë që bëjnë si mjek dhe po të njëjtët mjek që bëjnë si politikanë. Ndërkohë që nuk ka vonuar as përgjigje e mjekut Alkaj, i cili thotë se ai ende nuk e ka përfunduar procedurën e veshjes në momentin kur është bërë fotoja. Vini re, zvendës kryeministri pas ka mësuar se si mbahet maska. Në këtë foto unë jam duke u veshur, siç e shihni, nuk kam bërthyer ende shiritën e veshjes speciale, as maskën nuk e kam vënë. Unë thjesht po bëhem gati për të vizituar një të infektuar me COVID-19. Jam duke u përgatitur edhe përgatitje sipër, gjeta 2 sekonda kohë për këtë foto. Ideja ishte të tregoja që përkundër atyre që japin mend nëpër TV, unë punoj. Sidoqoftë më vjen mirë që një ish kryeministër e një maskën, rëndësinë e saj, mënyrën e sigurt të mbajtjes. Urim Erion Braçe, ti më ke zgënjur. Të mendoja si gjithë kabinetin e Ramës, por ti të ndryshon pak. Ke pak më shumë brum. Urim edhe një herë. Shkruan Alkaj në postimin e tij.